Mirëse na ke ardh Linda. Mirëse gjeta, faleminderit. Shumë jemi të zum që na ke ardh Linda ti, Linda mbi emrin shepote Linda. Linda Luri. Sa mirë LL, edhe në shkrimin ki LL garant. Në fakt mirë Linda Luri, po ka vite që veç Linda e përdorim. Veç Linda. Ma thjesht. Kur thirrim mi Linda garanti, duket si po të bërtet dikush diçka. Mirë Linda. Po edhe më duket sikur më kanë lexuar me një letër njoftim. Veç kur shkon komun thirrim mi Linda, për ndryshe kështu të marrin seriozisht. Edhe mua më thirrin Lulzim kanëherë baba kur u halet shanajzan Lulzim, me marke kështu pak më seriozisht. Linda mirë se na ke ardh. Jemi taku gjatë fokus grupit që kemi bon hante lezit, edhe qëllimi ati fokus grupit ka qenë na me marvesh pak ma shumë informata prej trive, qysh ata trit po orientohen karierë, edhe ka po vendosin me, për profesionet e tyne, ka ju vjen motivimi, etjera, etjera, kena bot diso gjana do aktivitete, kuan se gjysh trajnim, gjysh hullumtim, edhe kena zgjedh ty për ati grupit, se në oke duk njëri që ki opinioni, ki mendime për ato, jove që i ki syzat, po edhe kështu që për me ke dhonë mendime interesante, plus ti e ki edhe një përvoj me studime në Turki, edhe që a e më ka interesu ekstra me full pak, edhe ndoshta për bursën, po edhe për karierën dhe motivimet e tua që që ka një skrejt kjo punë. Me pyte e me parë për ty është lindë, kalëzëm ti mu, folëna pak për veti, qka je të studiu ti? Unë tash jam të studiu mjekësi, tash viti i tretë dalë, në Sakarja, pjesën e Aziz në Turqi. Jam që 3 vite atje, një vjetë kom studiu për gjuhën turke, dhe më thonë kom shku me vetë financim fillim, tani janë isa të hullum tu, naj bursë, naj financim tjetër, edhe fillova, dhe më thonë mjekësi, viti i parë, i dytë, tash vitin e tretë, kësmet. Vetë ti the, vetë financim e shku në fillim? Fillim këmë shku vetë financim. E që gjeti këtë shkollë? Ka herë, ka të herë të inspirimi me shku me studiu në Turki? A gjeti, a ke posë në i lidhje? A më falë, me nacionalitet ti jetë Turkja, Shqiptare? Jo, Shqiptare. Shqiptare, okej. Që shu e thojnë turqisht, kështë të thonë, është baldën, të shka një fjallë. Dhe në kërë i përëdi më zafirë që bunë, është baldën a mojtë si jenë. Dhe mon ti ke bon, je shku, e ke gjetë këtë shkollë, që ke gjetë shkollën, e hi online, atë që shke marrë informata? Në fakt, më ka kalzu një ofër, djali halës, gjithë shka ka fillu si kur hajgare, në fakt. A bedin e përfundova shkollën e mesme, dhe që apo bëjtash, apo shkojnë Prishtinë, a ku? Edhe nuk është që kumë vendosë prej matit për shemë me shku në mjekësi, po do isha me sfidu vetën, të isha cilë jo është bëjtë rejtimi ma i shtirë. A, që dhe shdojti ma e shtirë, ma e shtirë, po dhe isha me sfidu vetën, se këm pasat e kështu probleme normal, ka njerës që nuk njën për gjak, për me pa dishka dhra, më nuk ku mujtë mi pa, dhe vesh dhe isha me sfidu vetën, me pa dishka me ndryshu, dhe me thonë. Wow, që kjo për më interesan, shumë interesan, dhe valë që për ndërprej, ti e konë si, a e konë qëtu si fmi, kër e konë, alo, me e vogël që i këdesh në sfidu vetën me gjana, me sene, edhe tani të kam betë kjo. Po, gjithë. Dhe më thonë, me dalë jashtë kufive, dhe më thonë se gjithë kush e banë ata që mundët, po kër e di që s'muna di shka, e kam qëf me sfidu edhe me palë, nashta, muj me bo, për shembul. A më shumë që me bo një salë që tash? Je interesant kjo puna me qenë me sfidu vetën, po plus edhe nuk je mujtë me duru gjaku në kësi gjona. Më thonë, diku shohë e këmë t'i koma, më thësha shuj se për mbjetë fekt. Edhe e shku, prapë dhe ke vendus me shku në mjekësi. Po, edhe ditën e për, që kena shku në vitin e par fakultet, neve na shtena në morgë. Edhe tha shuj lindë, se që të pekshyru ma i t'u kalu provimin a jo. Që të ti ke vendosa? Po, edhe ta shbona kështë sot të bo kur gjo, fillova me ndryshu me ndem, dhe më thonë. Edhe pas që nuk ndodhi ashtu që shë presë, dhe më thonë. A me pas friga, po na i kështë të farë emocion. Edhe tha shmirë është njerë, edhe po vazhdojmë. I ke po njerës të vdekun edhe nuk i këthy, nuk i dërzu? E për me e svidu, e pëse pash ditën e parë në mërgë, ata ka ndesht një testu, apo do një më dorëzu me ditën e parë, a që o kom punë? Se vitin e parë e kryetëm online, për shkak pandemis, apo dhe, edhe vitin e dytë, edhe do më thëmë gjatë vitit parë, bëjshim pytjo se na i provim dhe shka, dhe thoshin, sa ata tjertë, shumë të emocionumë, se kina me shku në mërgë, mi patë vdegur, shumë kishin qefë. Në të isha pëse bevde. Edhe në këtë që i këm pas qef shumë, po dikosht që dike pyqe, a dikka e merke not profa, dhe më thonë me radhë, se 200 zonë sa se një shtinë morgë një dhomë shumë e vogël,
Edhe kur shkum ditën e parë, tha që ato emra, e si kisha rrugë, kisha pashkru, na shtinin e vatë, o, tha që unë përdu mi alon rejnë indikuj tjetër, jo, jo, tha hajde. Edhe hënëm atë, njerin e vdekur edhe i shkom bi 2014-ës, edhe po ja bojnë atë shok, ta s'ka bëna një amataze, se shumë e i rapi vjen. Sa interesant, është e njerës kur jenë me një profesion caktum, gjithë del humori, s'ki qare pa bo humor edhe, edhe pse është pak humor majzi, po fakt humori majzi është maj mirë i ka njerë, edhe doktorat e kanë qashtu si dhe mos ekstra humorin zi, se mirën me të lifa raste, edhe kjo rast, po më duke interesant që ti ke vendosë me sfidu vetën, po ka po me ndonë që t'ka ardhë që kjo ndjenja jote që ti donë me dalë jashtë kutis, me sfidu vetën, a është diçka që është trashigu të këti prej prindve tu, apo rrethin ku je rrit, apo vetë ti si personalitet je konë qështu prej fillimit, që apo ta mërë menë? Me të regu drejtën spedi, sa i përket familjes, nuk janë që i kanë pas qefë shumë, apetën, jo me studiu, motra vla o studiu, im po në privat, kanë kry, unë e gjithë jam konë ajo ma problematik, ajo... Rebeli. Qashtu dishka. Edhe kisha qef, du më thonë, me provu dishka ma ndryshe. Edhe gjithë këm pas qështu, gjithë qka këm pas qef me provu. Vesh pak se urzu që të njoni. Ajna mirë? Gjithë mu ke pas me provu dishka tëri. E atë prindë që atë kanë thonë, kur kanë morë vesh që pëdonë me shku me studiu në Turki, mjekësin? Po, prindë kur nuk më kanë thonë që qështu banë, ose qështu banë, ti edhe mas mirë, ti edhe mas mirë, që kanë njarë unë thësha kalëzënë mbrej dishka se, a vedin, 17 vjeqare nuk mujën e gjithë me vonë vendem vetë, jo thëshin se me dalë keqë tane, jo prindik, qëto, kur nuk më kanë thëmë së, ose kur në thësha pëse besë për më shëllni me një dhoma, edhe mësoj në ashta më shumë, edhe pëse jam konë dhe më thonë e para në shkollë, po ma si pe kryshe thëshe ku mujtë me bu ma shumë, apë dhe, se i në ma ndryshe, gjithë mon ka hapsirë për diçka, edhe me ndojshë a gjithë, ti kësha pas prind ma të reptë, po ata gjithë më kanë lënë mu edhe halau, du më thonë nëse i veti di shka thoi, ti edhe, shka du shban, ti edhe ma mirë. Interesant që kjo puna se ma kujtuve dhe vetën, kur im konë ma i ri e njëti në senë, dhe të shapse nuk më kalëzojnë prindë qa me bëgë, se senë për pëmdu këtë ata e dinë cili prej fmive nuk ka nevoj për këshila. Po, shumë e sakë. Ti visë bënë një përzi, se garant me të pasonë ata bënë që të senë ti këshë rebelu, njëti në senë kësha bëdhe une, ko, që ta me studia, nuk e studia i kur, për du une diçka vetë, ata e dinë kur më pëmdu këtë dikujt dhe të midhanë këshila, kur nuk ka nevoj, po dhe një në nonë, mire kam pasë, nëse ti të shkojnë me studiu diçka, është diçka për ofër zemrës tonë, është profesionin jotë, ki mu marë në ashtë me qatë punë të njëtën, edhe ata prindi me vendosë për ty, nuk dojnë më të përzinë që si sene, si pëmdo këtë më përzinë profesion, nuk është si kur me mes mishë dhe tonë, që tojnë si kur për dashni, po është këgja e ofërt, se është pasion e jotë, është jeta jote që ki me vazhdu të njëtën me marë me qatë punë, edhe që shpo një është titin fillim të pëthu që ka pengu pak që s'më kanë të regu prindë që a me bo, po që apë ta mërmenja tash për vendimet dhe mendimet e prindëve? Unë gjithë nuk këthejnë ambrapa me këshyra, do me thonë se gjithë që ka mundet me nëqutak, do me thonë përshemë pëse jam tash mjekësi, nuk mujnë me bo diçka tjetër, apetën, momentin kur nashta që thojnë në mgërditet, nashta e lo krejt, edhe nuk është që me ndoj shumë, jam të thonë, gjithë shka ka ndodhë spontanisht, dhe më thonë, djali halës po më të rëgonë që të pëse bes po aplikon edhe për që tanë se shumë mirë, gjithë shka e ki fri edhe bursë. E ku e ka ditë djali halës? Djali halës o konë të studiu në Turki. A, okej. A e i ka të rëgu dikush tjetër, qështo? Edhe vitin e parë unë e provova, dhe më thonë, po nuk më dullë bursa, okej? Se të konë në klasën e 12, një janarë qështo janë aplikimet, unë aplikova dhe prita dhe e rinë 7 ore dhe me dalë rezultatet, nuk kësha dalë do gabime, do kështo, thash po vendosi unë e po shkoj qështoj, kina hujip autobuzit me babin, edhe kina shku u, Stambol, aty këshurësha, dhe më thonë, kur gjo nuk më pa sigur kur jam njësë, unë jam njësë këm fi, e këmë një kufarë edhe këm shku, thash u bo shka u bo, bile isha 17 vjeqare, dhe shkeme mor lejt prenderve me dalin kufi, nëmë, se se kisha nëmë me leti, po kur pa dal jashtë, jam konë si e vogël, po jo larkë familjes, nuk jam konë ajo që du me nejtë jashtë ose dikon, edhe të dojtë me shku edhe shanonën me vetë. Ma më shkete dojtë, okej. Edhe tani e shku ma tje, janë isa të kërku konë vektë, kërsë gjuhës, edhe ta shku ku me nejtë, anë Stambola me shku me nejkon tjetër. Edhe pa ta vetë një shoqë, dhe më thonë anë i të lezit, edhe jo ka qenë aty në Sakarja, qytet tjetër. Tha, po më pëlqenë mu shumë, thashtë ojë qytetë ma i qetë, a beden, i përngjam pa Kosovës, se unë e pëlqenë shumë Kosovën, se dhe më zani në e lezit, e thashtë ajde për shkojmë për këshyrëm atje. Edhe gjithë shka ka ndodha që
leht, dhe me thonë, gjithë më thëshin, kom shku në Convex ka pas ven, se shtator, 27 shtator shkova, Convex ka ven, në kurs kanë përfundu, kanë kry, anishin, thash, na shumë kom gullës, edhe i mora disa tafërm prej Turqisë në Bajra Bashë, edhe shku me ata, të na të, po në ndimojnë, për Turqisë, unë s'kum ditë Kurgjovic, edhe tajrë që të shikina mësu në filma, edhe po shkojnë ata unë po kyrë aty syhot, që kanë të folë, atë gjithë të folë për mu, unë e zdesha, edhe me kuptu po. Edhe qashtë të rap tap, u bo, jo, konvik, tham për qelë një dhomë tjetër. Qa se kam pas qelt, edhe tha që tupi bojnë një, edhe një dy tre nëzonsë, edhe pe hapim, edhe në kurs gjuhës qashtë të, fillova ku kanë bejt atë në fund anishit, gjithë shka filloj më barë. Tani e fillova me këshur qush më regjistru në fakultet, se ti gjuhën për mësën, për nuk isha, do më thonë, asë e regjistru me në fakultet, apo diçka tjetër, vetë finansen, do më thonë, vetë e pagun kursin, po në kodër të universitetit. Ah, okej, okay. a ka qenë shumë e shtrajt universiteti me pagu, kësh universiteti shtetit? Po, gjithë kursi, besoj që o konë atëherë, 1.000 euro. Ketë kursi për 6.800 lira o konë atëherë? Për një vjetë? Po, për një vjetë, okay. Me gjithë libra. Ah, okej, okay, super. Okej, okay, okay. Do më thonë, s'ke pas shpenzim tjetër saj përket gjuhës. Pak ma lirë se në Kosovë? Shumë ma lirë. Yeah. Besoj edhe akomodimi edhe konvite yeah. Këto janë kanë qenë shumë ma lirë. Tash kanë ndryshu pak, po. Sa që në kompo se kështë për ushqim, vetëm si pagaj simbolike janë konë. Deri mm-hmm. frek, do më thonë, si ku me thonë ti me shku 20 cent me hongër një shujt. A dhe qaqë lirë, 20 cent me shku me hongër prej... në qorbe në mëlsirë, do më thonë. A të që po më befasën mas shumë të të linë. Të përthu njerës të kanë thonë, nuk ka venë, nuk ka se, nuk ka, këse tonë konë si skeptik të usidhë me ty, ku shukon këta njerës? A e fletë për këta njerës që kanë qenë Turkia atje, ata të ofërmit aty që kanë jo, qenë atje, kush të ka thonë kësi dilema? Kur kina dalë me lypë ku me nejtë, në konë ka thonë, onë shumë vonë, se faktikisht një me vonë, se në shtator fillojnë. Se zakonisht trit, kur të njënë që si sen i parë që tojnë, mi zis presin me gjithë një arsye, me thonë, vala spat vene e lash. E lash. Po ti interesant që ke këmgull të në kohën, edhe që kjo po kërkohet, po mdo këtë të rinja e Kosovës këmgullja. Se nuk është e leti me mëriti që ka një andër, një qëllim, ti po mdo kjo të ka ndodhë spontanisht. Të ka full djali halës, mas një kjo ka ndodhë, tani ti interesu, po... Këto kanë mujtë me ndodhë spontanisht edhe shumë njerëz e mund me ndodhë spontanisht me thonë pësë përpërvon që të përpërvon që tu, po ty të kur të ka ardhë mundësia, te i ke shrydzu edhe i ke qu të erin fund edhe nuk e dorëzu se garant zdi sa erë të kanë ardhë dilema prej njerëz e tjerë ose nashtë edhe prej vetës ke me ndu a me studiu, a me bo që të sen, a ma mirë vesh për shkepe kry në Kosovë që kjo rëzikim, të të me hyb në autobus, me shku atje, me gjetë plus, me kry kurs tash një vjetë para se më regjistru, ketë që kjo për mdo kësi rezultati ambicis tane. Edhe gjithë qka o konë pezull, a, ka me vazhdu, dhe me thonë se ishte mundësia edhe mësë më pranu tani. Të më tonë ko një dilema që për mësë po dështon, mësë po dështon. Po, kur nuk më ndu, ma tej, për thesha ta shë deri në fund, edhe ndodhë diqka. Bile fillova të morë kurset matematikës, geometria IQ, për janë, se janë disa mënyra, dhe me thonë me shku me studiu në Turqi, po. Ose me diplomë, veç diplomën e merë për Kosove, e për këthen, nëse ta pranon që një universitet shkona, pëdë, okay. me qatë rast, ose është një provim për të huj, qëfar do drejtime që e ki, do më thëmë përshkak se i huj, matematikë s'ka problem, ose trigonometri IQ, edhe ata i në kurs, 6 muaj atje, ti provu kitë rrugët. Këne kisha apliku herën e dytë. Herën e parë aplikova Turqie Bursëllari, është? Okay. Aplikova nuk kom dollë, thash prap kam apliku, ta një zuna rreth atje, do më thëmë njerës që kanë qenë me bursë, ty vetë, që shki apliku që të kanë pranu, edhe ata fillu me mdimu ka pak, një e bona një aplikim shumë të mirë, edhe ta është veç për të qa të radhës, dhe me thonë, janë dikon 4 faza, pranimi, dhe me thonë, një partë, tani jo intervjist, jo një test, e kështu me radhë. Ti ke pas përkraje përkraje të prindve, kur veç kërë shku më regjistru në Turki, tonë ku onë babi ka nejtë nga ta? Babi ka nejtë një javë, sa i nakon atje dhe i sa o përgati që ajo dhëmë, tani kur në thërën që jo gati muni me ardhë, thani babi ka shku edhe unë e kumë nejtë vetë. Që shukon që këndi jena me mejtë vetë me një shtetë tri, të pëtën me shku me studiu diçka që e ki, për supozojnë ki pasion edhe është sfida jo të që përmenet, që shukon që këndi jena e vetëmi së fillim dhe o konë shtirë mu integru, edhe sot kam marë ku? Shumë shtirë o konë fillim, sa që një dy ditë këmë kajtë, në hecë këmë shku me shkolla, s'kur gjonë nuk vona, se më duke si kur veqë unë jam qëtë,
alas pa të nërda të shoqit e dhomës, edhe ata turke edhe me arshka me bon me ta, s'po di me folë. As gjua, as kur gjo. Po qatë shpejt ju integrova dhe umsoa që s'besoj isha me vetën, se nuk jam kon një tip që shumë folë, që jam kon një tip i mbëllë, sa që thësha shaka me botash. Po, filloj ke njëri të ndryshu, të adaptu, edhe jam kon me fat që gjithë njerëzi që i kun pas pram, jam kon shumë të mijë, më kanë dimu për gjithë shka, me gishta dhe me to kështu pak, edhe sa që tri mujtë e para, unë këmësu shumë a shumë prej shoqëv sa këmësu në kurs. Kur shkoj isha në kurs edhe po foli pak turqisht, thot jaj të bëhaj gara, ke dit, edhe pse së dole, ndu më thonë a dy ose dikon, jo bre thash i kam shumë qakale shoqët në dhome dhe nuk po mlojnë me pushu heq. Që kja është apëshen njeri kur je kurios edhe dënë me dit, me mësu sa në gjithmonë edhe mu ekspozu ndaj sfidave. A kiti na i këshil që i kështë mujtë mi dhonë trive të Kosovës, nëse ata dojnë me studiu ose dojnë me u punësu dikur, nëse dojnë me orientu në karierë, a ki na i këshilë që ti e vëkshë edhonë, edhe pse teri që tash këto kënë këshilat matë mira që i kumë një në herë, ti the, kam betë dy ditë edhe kumë kajtë edhe më kanë keqë, me kuptu njerë që në pahjek pak nuk mundesh, nuk mundesh me mri edhe ka njerë kumë një keqë, kemë një vetëmum, kemë një i humbun, edhe qa është këshila jote për këta tritë, sidomos për tritë e hanit e lezit, për këtë Kosovës, qa me bo ata që jënë shpe dhe nuk jënë të ditë ka më orientu qa me bo edhe nashtë adhe nuk kanë ide që ka me studiu ose që ka me punu dhe ka më orientu. A kina i këshilë të shtu pej përvojës të anë? Unë jam e sigur që gjdo kush më brendësi e ka një diçka se shka do me bo edhe gjithë e ka atë frikën nëse. Po ama jo nëse është, nëse pas, nëse jo, nëse dhez, për shembol, ndryshon jetë, ase pika e këthesës gjithë, ku më thonë, mas shkollës mesme, ndryshon gjithë shka, ndesh si njëri, ndesh gjithë shka, po ndryshojke, sa që edhe vetë, thëjshë anë, edhe une qëta se boj korë, ose që shtu zbona korë, po u theshin ato oklat edhe ndryshojke, kur mos të i, për shembol, së ne baj, provoje, a vedin, me provu të pak të nuk hup kur gjo, për shembol, Pse mos me bo një diçka? Kurs mos të su ne bëj për provoje. Nështë ta që ke mund me konë edhe jam një podcastit ton, mos e le pa e provua diçka që ashtu të këshyrum, lindë falimderi shumë që e orë sot, edhe ke full me neve për shumë se kena me të pomarë apet, edhe me full me tri tjerë, nështë ta mune me marë dhe 2-3, edhe me full pak a shumë për njëta tema, me full pak për profesionin, për neve, shumë e rëndësi me kuptu pre ka ju vjen motivimi trive, pse jeti qështu qëshie dhe nuk dorzohësh let, edhe vazhdo në tutje, edhe qysh mujnë edhe tri tjerë mujnë inspiru prej teje, edhe me pa që mu dorzu nuk është mirë, du të me shty vetën, edhe ki me pa sfida dhe më zbën mu dorzu me të parën, se nëse një derë nuk qelet, qelet tjetra, veç që vetë mi sen që amun me boj riu, apo e reja, është mu ekspozu në situatat, ndryshme situatat reja, po edhe nëse nuk e din që ka po dënë, të shme shku me provu se është problem me ditë që ka po dënë, kur jevesh të najtë në shpe, të nditën edhe të najtë scroll atë, edhe po më nënë me gjithë profesion është pak fështirë. Kështë i falimderit që je konë sëtë mësafer, Linda Luri. Jem, Linda Luri. Oke, Linda, ti të ardhmen, pytja e fundit në shta më të abo, Ki me kry fakultetin në Turki, qa ki planin të ardhme në karierën tone? A ke mendu në i vizion kështu matë lartë? Tash për tash, se që thash se po ndryshej që nuk du me dhe fjallë. Ndoja, kam qef me kry edhe më këthim Kosovë. Ndo është ta normal, ka vazhdim tjera specializim apo diqka tjetër, e kam qef më këthim Kosovë. Se gjithë ju thamë edhe bojnë ajgare, pse na mos me fillu me bo diqka, se na gjithë jalojnë a fajnë dikuj tjetër. Kosova nuk banë. Jo a një lezit, jo nuk kanë të nadhonë mundësi, unë e kumë vrej që me shku me kërku dikënë, si dhe mos të anë të lezit, kërë nuk thëjnë jo, t'i apin dyrt, dhe më thonë t'i kërko, banë ajo që insistën, më se prit me thonë ty dikosht, të më thonë në hajde se që t'u i na të qunë në fakultet, ose që sa ta nuk e din që t'i aje të kërku. Kërko një edhe, në njërën shumë thjesht, bëk shumë ka zgjidhje, unë jam të thonë, maj si kom shku në Turki, kom pa që ka edhe shumë sejnë e tjera në Kosovë, apo në botë. Ka shumë mënyra që në asidina, po e letë kërkojnë ma shumë. Dhe me thonë, pse jo në Google ose në internet jena 24 orë, po kërë nuk në shkon menja me shkryti shka, që shmo orientu në karierë? Ose shka me bo, shka du shkruja e ta qedi shka?
ose me hi për shkakun Kosova Jobs, portal pune, castori.net, që si far linqe ku mundet njëri me gjithë vende pune, nështa me provu edhe me insi vullnetar, me provu aftësit e tua, me këshur me zhvillu aftësit të buta, aftësit komunikimit, edhe shumë përqej kjo këshila e fundit që e the, një farë mënyre, bën roli kryesor i jetës tone, ti vendos çka po don me bë dhe mundësit janë aty, nëse nuk i sheh, provoj se mundësit gjithmonë janë, edhe e kum vrejt e në rënë njëri perspektive për vendin tënë, sidomos kur del pak jashtë, nëse ka mundësin me lëshu vendin, edhe me po ku ku edhe vendi unë i ko qëtë mundësi, po unë im konë shumë ofër dhe nuk i kum po, e unë edhe njëre po përfundoj me ty, falimderi shumë, Lindë që i ke ardhë, edhe falimderoj me Anaj Helvetan, edhe projektin AI, shumë i falimderit, që na keni ndihmu edhe na keni dhonë mundësi me bokit, hulumtim me tritë, se na jemi për me entuziast me ditë dhe me gjithë, cili është qelësi, nëse ekziston ai far qelësi, për trit, po përpësoj që se cili e koha e gjonë mundet me gjithë qelësin e vetë për mu motivu dhe me vazhdu në karierë, unë i kësha këshilu trit, që po na shohin e po na ngojnë, sët mos e kalo ditën mrena, po që edhe grahe, hajde, parim dhere shumë. Gjithashtu.